Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Shumë rrugë të qytetit të Durrësit nga periferia në qendër kanë probleme të theksuara me mungesën e ndriçimit publik. Shtylla të këputura, llamba të thyera apo të djegura, kablo të vjedhur dhe të tjera mangësi si këto të ndodh të shohë shpesh në rrugët e Durrësit. Qytetarët dhe biznesi e paguajnë taksën e ndriçimit, por ajo që marrin në këmbim nga Bashkia e Durrësit është errësira. Le të ndjekim vëzhgimin e përgatitur. Ndriçimi është një ndër taksat të cilën qytetarët dursak e paguajnë rregullisht, por ofrimi i këtij shërbimi nga ana e Bashkisë së Durrësit lë shumë për të dëshiruar. Shtylla të këputura në mes, llampa të thyera apo të djegura, kablo të vjedhura të tjera anomali si këto ndodh të shohësh shpesh në rrugët e qytetit të Durrësit. Madje për të dalluar qartë si këtë mangësi nuk është domosdoshme të shëtitësh nëpër skuadrat e periferisë, pasi edhe në zonat qendrore të qytetit Durrësi ka probleme të shumta lidhur me ndriçimin publik. Jashtë përdorimit kanë dalë jo vetëm projektorët e amortizuar nga vitet, por edhe shumë të tjera të ngritura gjatë 10 viteve të fundit. Defektet e shpeshta, aktet vandale për grumbullimin e skrapit, por edhe mungesa e dëshirës për mirëmbajtjen e ndriçimit publik renditen ndër faktorët që e kanë zhytur Durrësin në terr. Këto pamje janë xhiruar në shëtitoren bregdetare të qytetit. Këtu dallohet qartë azi se në shumë shtylla nuk janë instaluar 3 projektorë, por vetëm njëri është në gjendje pune. Mjafton televizor vetëm pak metra më tutje tek torra veneciane e qytetit, gjysma e së cilës është ndriçuar, ndërsa pjesa tjetër e zhytur në errësirë. Kjo ndodh pasi disa prej ndriçuesve publik në anën perëndimore të torrës nuk funksionojnë prej muajsh, duke e lënë në terr këtë aset të madh të historisë dhe kulturës së Durrësit. Dëmtimi dhe rënimi infrastrukturës rrugore të Durrësit nuk është një fenomen i pranishëm vetëm në lagjet periferike të qytetit. Përkundrazi, rrugë të dëmtuara mund të gjesh edhe në lagjet më tradicionale të qytetit. Njerëzit ankohen për gjendjen e tyre, por rrugë të tilla kur nuk janë bërë pjesë e programit të investimeve publike të Bashkisë së Durrësit. Rënimi dhe degradimi infrastrukturor është prezent jo vetëm në zonat periferike, por edhe në shumë zona dhe lagje të Durrësit ku dëmtimet dhe çarjet e rrugëve vend pa vend janë kthyer në mak dhe shqetësim për banorët dhe kalimtarët. Këtë herë vëzhgimi ynë i përket rrugëve Sul Demneri dhe 26 Nëndori në lagjen 8 të qytetit. Rruga Turgullat. Sa kohë ka në këtë gjendje? Kuto ka shumë? Ka shumë? Sa? Tërka. A është interesuar dikush për ta rregulluar? Asnjë. Janë interesuar banorët edhe as edhe një përmisim nuk ka. Që është dhe pallati i ri, duam që të jetë rruga e shtruar. Sa kohë ka në këtë gjendje? Tashi unë jam misafire, nuk di që të them, po s'është në gjendje të mirë. Nuk është në gjendje të mirë. Duhet rregulluar, po më njëherë nuk rregulluar. Bashkia duhet vridor. Po... Kur t'i vinë radha? Në Koshira, sa ju shqetëson kjo situatë? Po, vinë ujrat nga lartë, do më thënë që mbledh kjo, po ikin shpejtë, se janë pusetat të kuptonë në PA. Investimet e pakta publike në infrastrukturën rrugore, në zona dhe lagje të ndryshme të qytetit dhe mos mirëmbajtja e tyre nga strukturat përkatëse, edhe atje ku është investuar, përbën ndër shkaqet kryesore të këtij degradimi infrastrukturor ku gjendemi sot. Listat paraprake të zgjedhësve për zgjedhjet vendore të 21 qershorit në Durrës janë shpallur dhe njerëzit janë të ftuar t'i kontrollojnë ato për të verifikuar gjendjen e tyre në ato lista. Në bazë të parashikimeve të kodit zgjedhor, Bashkia e Durrësit është e detyruar që çdo 30 ditë të shpallë listat paraprake të rishikuara me qëllim që në datën e zgjedhjeve ato të kenë sa më pak probleme. Bashkia e Durrësit ka shpallur listat e paraprake të zgjedhësve, ndonse me vonesë duke shkelur disi afatin që përcakton kodi zgjedhor. Listat paraprake janë shpallur pranë qendrave administrative apo qendrave të votimit, aty ku ato kanë qenë thuajse gjithmonë edhe në zgjedhjet e kaluara. Shpallja e listave paraprake bëhet me qëllim që zgjedhësit i kontrollojnë ato dhe në rast se konstatojnë pasaktësi, të adresohen pranë zyrave të gjendjes civile për rregullimin e tyre. Pavarësisht ndryshimit të ndarjes administrative të vendit, deri në ditën e zhvillimit të zgjedhjeve vendore më 21 qershor, njësitë vendore do të funksionojnë kështu siç janë dhe do të jenë ato që do të administrojnë anën procedurale dhe përgatitjet e tjera të zgjedhjeve.
Presidenti I Republikës e shpalli dekretin për datën e zgjedhjeve vendore më 15 dhjetor dhe bashkive komunave u lind detyrimi që brenda 30 ditëve nga dekreti datës së zgjedhjeve të shpallin listat paraprake të zgjedhësve. Njëkohësisht kodi zgjedhor përcakton se njësitë vendore duhet të shpallin listat paraprake të zgjedhësve në mënyrë periodike çdo 30 ditë deri në momentin e shpalljes së listave përfundimtare, veprim I cili kryhet të paktën deri 35 ditë përpara datës së zgjedhjeve. Bashkia e Durrësit në shtrirjen që ka aktualisht ka rreth 155.000 zgjedhës, por më 21 qershor për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë së Durrësit do të votojnë edhe zgjedhësit e Rashbullit, Katundit të Ri, Sukthit, Manzës dhe Ishmit. Në total, numri I zgjedhësve është parafërsisht 220.000. Shpallja e listave paraprake është hapi I parë për të shkuar drejt zgjedhjeve të 21 qershorit, me lista sa më të rregullta të mundshme. Sporti I mundjes në Durrës e mbylli vitin 2014 me rezultate shumë të mira. Mundësit e ekipit të Teutës fituan Kupën e Shqipërisë dhe kampionatin kombëtar të mundjes për shumë nga grupmoshat që konkurojnë në këtë sport. Vitet e fundit mundja në qytetin e Durrësit ka krijuar një traditë të mirë, gjë që ka sjellë edhe rezultate pozitive. Për mundjen dursake, viti që sapo lën pas mund të cilësohet nga më të suksesshmit e dekadës së fundit. Teuta e drejtuar nga kryetrajneri Fuad Brahi, një herë është trajneri I ekipit ton kombëtar, si dhe dy trajnerët e tjerë Altin Kurti dhe Islam Islamaj, që drejtojnë të rinjtë dhe gruposhën shkollore, arriti të triumfojë në dy aktivitetet e vitit që lan pas, në kampionat dhe kupë, duke shpallur disa kampionë të gjitha grupmoshat, duke filluar nga shkollorët deri tek të rriturit. Mundja dursake për vitin 2014 ka pas rezultate të shkëlqyera, duke filluar që nga shkollorët që ishin në vendin e tretë në 2013 dhe në 2014 e mbyllën me rezultatin në vendin e dytë duke shpallë edhe tre kampion kombëtar. Ndërsa ekipi I paratrive, pra U17, të cilët të dy drejtohen nga trajneri dhe mundësi I mirënjohur Islam Islame, doli përsëri kampion për të gjashtën vit rrjallësi, duke nxjerrë 6 kampion kombëtar nga 8 të mundshëm. Po kështu ekipi të rriturve që drejtohet nga sportisti tashmë I njohur dhe trajneri ekipit të rive Altin Kurti, I cili edhe I përsërit sukseset e viteve të kaluara duke shpallur edhe për të gjashtën herë kampion kombëtar me ekipin U20. Edhe ekipi I rriturve në vazhdimsi të viteve të kaluara për të pesën herë radhazi shpallet kampion kombëtar për 2014, njëkohësisht të gjitha kupët evropike, qoftë për kadetët, për U17, qoftë për të rritë, qoftë për të rriturit, jemi ka fitues për disa vitesh, edhe në 2014 u morë nga ekipi të Teutës të gjitha kupët evropike nga të gjitha ekipet zinxhir. Këto rezultate të arritura tek Teuta nuk janë as pak rastësi, por fryt I djersës së derdhur në stërvitje nga sportistët dhe një pune disa vjeçare me tepër profesionalizëm që bëhet në këtë palestër nga trajnerët e mundjes. Dhe së bashku me këtë brez sportistësh, po shkruajnë një cikël suksesi në historikun e mundjes dursake dhe asaj shqiptare. Promovohet në Durrës libri Kongresi Kombëtar I Lushnjës, dalja në qarkullim e këtij botimi të autorit Ëngjël Zerdelia përkon me 95 vjetorin e kësaj ngjarje të rëndësishme të historisë së shtetit shqiptar. Autori thotë se libri synon të thyej tabut e historiografisë ideologizuar mbi këtë ngjarje madhore të Shqipërisë. Kongresi Kombëtar I Lushnjës, kështu titullohet botimi I fundit me karakter historik I autorit Ëngjël Zerdelia. Promovimi I këtij libri me shumë vlera historike për periudhën e fillimit të shekullit të 20 u krye në Durrës, në një seancë të madhe bashkëbisedimi mes miq, letrarësh, historianësh e shumë intelektualëve të fushave të tjera. Bëhet fjalë për një libër që synon të thyej tabut e historiografisë ideologjizuar mbi këtë ngjarje madhore të historisë, e cila së kohe sapo kishte dalë brisht nga shpërbërja e Perandorisë Osmane. Tani historiografia shqiptare ka dhënë një mesazh të jashtëzakonshëm për njohjen e kulturës, për njohjen e historisë të kombit shqiptar. Natyrisht këto vitet e demokracisë të gjithë tani janë të lirë të shprehen. Jo se kanë bënë gjë të madhe, por kanë paraqitur dokumentat e sakta, kanë paraqitur historinë e saktë me një pedagogji të mirë. Dhe gama e studimeve është e tillë që kërkon punë, kërkon këmbgulje, unë kam 30 vjetë që punoj për Kongresin Kombëtar të Lushnjës, për Kongresin Arsimor të Lushnjës, libra të cilat gjenjohon në mbar trevat shqiptare.
po puna nuk do të pushoj, shikohen botimet e erëpasëshme të njëpasëshme për vitet që thatë ju, sepse janë ngjarjet kapitale të kombit shqiptar, 1908 është Kongresi i Manastirit, 1912 është Manifesti Vlorë, shpallje pavarësis, dhe Kongresi i Lushës që hodhi bazat e themelta të shtetit shqiptar. Libri është bazuar në dokumente të ndryshme duke nisur që nga letërkëmbimet e deri tek fotografitë e kohës, të cilat janë ndërthurur bukur me rrjedhën e ngjarjeve. Boshti patriotike shoqëron autorin në çdo faqe të këtij botimi, i cili tashmë është një dritare më shumë lidhur me ngjarjen që mbrojti kolonat e shtetit të brisht shqiptar. Dalja në qarkullim e këtij libri përkon me 95 vjetorin e Kongresit Kombëtar të Lushnjës. Në përfundim të këtij kongresi, patriotët shqiptar miratuan një akt kushtetues për pavarësinë plotë të Shqipërisë. Gjithashtu, ky kongres zgjodhi këshillin e lartë prej 4 vetësh, që do të kryente funksionet e kryetarit të shtetit, si edhe një këshill kombëtar me 37 vetë. Kongresi mbylli punimet me 31 janar të vitit 1920 e zgjodhi si kryeministër Suleiman Delvinën. Ky botim hedh dritë dhe jep një këndvështrim të bazuar në fakte lidhur me këtë ngjarje jubilare. Afro 190 nxënës nga 15 shkolla të ndryshme nëntëvjeçare publike dhe jo publike kanë marrë pjesë në konkursin e tretë të lojrave popullore dhe akrobacisë. Ky organizim përveç se synon të nxjisë pjesëmarrjen e fëmijëve në aktivitete të tilla kulturore dhe sportive, ka si objektiv edhe ruajtjen e kulturës dhe të traditave popullore. Konkursi i tretë rajonal i lojrave popullore dhe akrobatisë ishte aktiviteti i radhës organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës me pjesëmarrjen e rreth 190 nxënësve djem dhe vajza që përfaqësojnë 15 shkolla nëntëvjeçare publike dhe jo publike të qytetit. Shkollat me grupet e përgatitura u paraqiten në dy kompeticione, në demonstrim lojrash popullore dhe lëvizje akrobatike. Siç shprehet dhe drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve Avni Çuni, aktivitetet të tilla veç evidentimit të talenteve të reja në fusha të ndryshme kanë si synim tërheqjen e fëmijëve drejt sportit dhe kulturës. Synimi dhe qëllimi kryesor i këtij aktiviteti është që të gjithë nxënësit e shkollave publike dhe jo publike të qytetit Durrësit, por dhe jo vetëm, edhe për zonat rurale, të përfshihen në aktivitete të tilla sportive ku gjejnë më shumë veten e tyre si fëmijë, kryesisht për lojrat popullore. Kjo ka qenë një traditë e vjetër e shkollave tona. Vitet e fundit, me thënë drejtën, është lënë në arrest. Ministria na dha mundësinë këtë vit shkollor, duke i dhënë prioritet edukimit fizik në shkolla me futjen e 3 orëve mësimi në javë për çdo klasë në ciklin nëntëvjeçar. Në këtë kuadrë edhe qendra kulturore synon që të gjithë nxënësit të masivizojnë në këto veprimtari artistike, sportive dhe aq më tepër tek lojrat popullore, sepse fëmijët i treqim nga veprimet e rrugës apo edhe nga veprimet tjera jo të hijshme për ta. Talentet evidentuar në përfundim të këtij konkursi do të trajnohen nga specialistët përkatës të aerobisë dhe gjimnastikës, të cilët zhvillojnë kurset përkatëse pranë qendrës kulturore të fëmijëve. Ky aktivitet i zhvilluar sot nga kjo qendër është i dyti në këtë fillim viti, pas kampionatit të 6 rajonal të shaut që u zhvillua pak ditë më parë. Ndërkohë, aktiviteti më i afërt sportiv i kësaj qendre do të jetë kampionati 4 rajonal i pingpongut, i planifikuar të zhvillohet më 6 shkurt. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se ka lejuar ndërtuesin e shtëpisë së tij në Surel që të ndërtojë në parkun e liçenit artificial në Tiranë në shkelje të ligjit dhe të një vendimi të dhënë disa muaj më parë nga Inspektorati Bashkisë së Tiranës. Kreu i Departamentit të Ambientit, Pyjeve dhe Turizmit në Partinë Demokratike, Jamar Bëll Maltezi, tha se kjo vjen si shpërblim për punën e tij në shtëpinë e kreut të qeverisë. Në një deklaratë nga Selia Blu, Maltezi akuzoi se vetë kryeministri ka lejuar dhunimin e planit rregullues të Tiranës në favor të personit që i ndërtoi atij shtëpinë. Këto janë dy palë saraje të paligjshme brenda parkut madh liçeni. Sipas ligjeve në fuqi, në parqe nuk lejohet as të jepet leje zhvillimi dhe as të legalizohen objektet të ndërtuara. Por më tepër, në parqe, si dhe në vijë bregdetare apo zona arkeologjike, janë të vetmet raste ku i nuk ka detyrimin të veproj pa pasur asnjë lloj korrespondence paraprake me pushtetin vendor. Në këtë rast, Inspektorati Ndërtimor Urbanistik ka marrë vendim prishje, siç mund ta shikoni
në dokumentin bashkëngjitur. Por këtu, pse nuk prishen? Pse I nuk bëhet snuk? Arsyen e kësaj palishmërie, brenda parkut madh liçenit duhet ta kërkojmë te sarajet e Surrelit. Lidhja e pronarit të këtyre palishmërisë së ndërtimeve në liçen, parkun e madh liçenit, është e njohur dhe ka themele dhe mure të forta. Shkelësi ligjit të parku I madh I liçenit është ndërtuesi I sarajeve të Surrelit. Kursimtari Edi Rama me 3.000 euro kursim e jete, përfitoj saraje të vlerësuara si pas ekspertve me mbi 1 milion euro vetëm vlerë betoni. Për pasoj, Edi Rama e shpërblen donatorin e vetë, duke e lejuar të kafshoj mushkrit e qytetit si tishtë e prone e ti. Këtu jemi vetëm 2 kilometra largë zyrave të qeverisë, por këtu ligji nuk vepron, ligji nuk është I barabartë. Bashkia e Tiranës e ka konsideruar si të jashtë ligjshëm vendimin e Këshillit Kombëtar të territorit, duke akuzuar kryeministrin Edi Rama se është duke përdorur policinë e shtetit për të mbrojtur një ndërtim të paligjshëm për llogaritë të ministrit të mirëqenies sociale dhe rinisë Erjon Veliaj. Nën kryetari I Bashkisë së Tiranës Eno Boz do deklaroi për mediat se Edi Rama godet qytetarët dhe I gjobit ata ndërsa merr në mbrojtje abuzuesit qeveritar. Edi Rama godet qytetarët dhe I gjobit ata, ndërsa merr në mbrojtje abuzuesit qeveritar. Të gjithë ishit dëshmitar se si ministri Veliaj ndërtonte pa leje dhe në mes Tiranës, dhe se si policia shtetit merrte në mbrojtje me urdhra politik ndërtimet pa leje të qeveritarëve. Dje u shpërndar mediave një pusull e firmosur nga Edi Rama për të ligjëruar paligjshmërinë e Erjonit të tij. Dje Veliaj faktoi publikisht se punimet e nisura prej një muaji në qendër të Tiranës ishin pa leje dhe po Dje Veliaj dhe shefi I tij Rama faktuan një tjetër të vërtet, abuzimin me pushtetin. Pusulla e firmosur nga Rama, e quajtur leje, është në kundërshtim me ligjin dhe jashtë kompetencave të KKT-së. Në kushtet kur në datë 1 tetor 2014 ka hyrë në fuqi ligji 107 2014 për planifikimin dhe zhvillimin e territorit, miratuar në datë 31 korik 2014, I cili ka shfuqizuar në ligjin 10.119, datë 23.4.2009, për planifikimin e territorit, I ndryshuar, dhe aktet në ligjorit në zbatim të ti, çdo vendimarje e KKT-së është e pambështetur në ligj, pasi mungojnë aktet në ligjore për zbatimin e këtij ligji. Neni 28 I ligjit përcakton se 1. KKT-ja është autoriteti përgjegjës për vendimarjen për leje zhvillimi dhe leje ndërtimi për llojet e zhvillimeve komplekse, të përcaktuara në rregulloren e zhvillimit dhe ato që lidhen me çështje, zona, objekte të rëndësisë kombëtare apo me investime strategjike për interesat e vendit, mbi propozimin e ministrisë që mbulon sektorin apo zhvillimin përkatës. Pika 2 thotë: Lëshimi të certifikatës së përdorimit për lejet e ndërtimit të miratuara sipas pikës 1 të këtij neni kryhet në përfundim të një procesi të bashkërenduar të kontrollit të përputhshmërisë së ndërtimit mes autoriteteve qendrore të përfshira, sipas fushës kompetencës dhe autoritetit vendor përgjegjës për kontrollin e punimeve të ndërtimit në territorin administrativ ku kryhet zhvillimi. Pra, qartësisht pusulla e firmosur nga Edi Rama është e jashtëqishme dhe ka për qëllim të mbulojë ndërtimin pa leje të Erjon Veliajt në mes Tiranës, në vend që ta ndëshkojë atë. Nga ana tjetër, Edi Rama me bandën e Inukut, nga një anë vendos gjoba korruptive dhe shkatron në kundërshtim me ligjin dhe me procesin e rregullt prona dhe pasurisë qytetarëve, të cilëve u tha para zgjedhjeve të 23 qershorit se nuk do t'i prishte në asnjë rrethan. E nga ana tjetër me nëmbrojtje me policë dhe dokument zyrtar jo të ligjshëm, ndërtimet pa leje të ministrit Veliaj në qendër Tiranës, apo vilat pa leje të ndërtuesit të vilës së tij në zemër të parkut të liçenit artificial Tiranës. Kry
Kryetari i komunës së Lisit në zonën e Matit ka hedhur poshtë akuzat e ngritura ndaj tij dhe 6 punonjësve të tjerë të administratës vendore për shpërdorim të detyrës. Prokuroria e Matit ka akuzuar 7 zyrtarë të komunës së Lisit për krimin e një dëmi ekonomik prej 10 milion lekësh. Ndërkohë vetë akuzuarit kanë deklaruar se në ndryshim të prokurorisë së Matit verifikimet e kontrollit të lartë të shtetit nuk kanë gjetur asnjë shkelje në procedurat e prokurimeve. Në një njoftim për media të prokurorisë së rrethit gjyqësor Mat, bëhet e ditur se prokuroria e Matit ka përfunduar hetimin dhe dërgon për gjykim 7 zyrtarë të komunës Lis, përfshirë edhe kryetarin e saj, të gjithë akuzuar për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave, veprime të cilat kanë sjellë një dëm ekonomik në vlerën e mbi 10 milion lekëve të reja. Nga hetimi i prokurorisë, i cili ka nisur pas kallëzimit të bërë nga ana e disa shtetasve, ka rezultuar në mënyrë të përmbledhur këtë lloj shkeljesh. Janë kryer pagesa për shërbime publike, të cilat janë tërsisht fiktive dhe nuk kanë asnjë punë të kryer. Janë kryer pagesa për shërbime të brendshme të komunës, të cilat janë tërsisht fiktive dhe nuk është marrë asnjë shërbim për paratë shpenzuara. Është kryer një procedurë prokurimi publik për blerjen e rreth 160 tonerave boj printeri, ndërkohë që komuna nuk ka printera. I është shitur makina e komunës tip Land Rover me vlerë 1.8 milion lek, kryetarit të komunës, i cili e ka blerë me vlerën e 125.000 lekve, pra rreth 1.6 milion lek më lirë se sa vlera reale. Lidhur me këto akuza të ngritura nga prokuroria e Matit, ka reaguar më njëherë kryetari i komunës Lisa Gim Selita përmes një deklarate për mediat, duke kundërshtuar akuzën e ngritur nga prokuroria e Matit për shpërdorim detyre. Sipas kreut të komunës Lis Selita, në asnjë nga akuzat e ngritura nga organi akuzës Mat nuk qëndron dhe se për këtë, a i disponon dokumentacionin e kontroleve që janë ushtruar për rreth 3 vite në institucionin që a i drejton. Është krejtësisht e habiqme, pasi fundet të cilat janë kryer për shërbimet publike, shihen punët që janë faktike edhe sot e kësaj dite në komunë që janë kryer që ka 4-5 vjet dhe ato i rezistojnë edhe sot kohës. Gjithashtu ngrehet pretendimi thotë që janë marrë bojra printeri dhe në një kohë që nuk ka printera në komunën Lis. Është tepër qesharake të thush një diçka të tillë, pasi edhe vetë nga kontrolli i prokurisë duke dërguar oficerë të policisë gjyqësore pranë komunës Lis, të cilët janë fotografuar dhe janë mbajtur proces verbale ku printrat dhe kompjutrat ekzistojnë në komunën Lis dhe në shkollat e komunës Lis, por edhe në ambientet e vetë komunës. Ngrehet pretendim për blerjen e makinës nga vetë kryetari i komunës, për cilën unë akuzohem drejt për drejti për blerjen e kësaj makine. Unë nuk kam detyrë funksionale që të mësoj ligjet, por prokurorët nuk i kanë lexuar ligjet se mbi baza është privatizuar e makinë. Pasi dhe vetë kontrolli i shtetit e kanë nxjerrë këtë procedurë të kontrolluar nga ato, e kanë nxjerrë të ligjshme dhe janë zbatuar të gjithë procedurat ligjore. Megjithatë, qëllimi ka qenë i kahershëm i prokurisë dhe i shumë njerëzve që janë të interesuar për denigruar figurën time dhe nuk arrin që ta denigrojnë, pasi këtë punë e shef vetë populli se çfarë punësh janë kryer në komunën Lis. Po sipas tij, në 4 akuzat e ngritura nga prokuroria e Matit janë të pabaza dhe nuk kanë asnjë fakt apo provë. Biblioteka publike e qytetit të Lushnjës mbetet një ndër qendrat më të frekuentuara për leximin e librit. Ndërkohë vetë ky institucion është munduar të pasurojë sa më shumë fondin e vetë të librave, duke sjellë edhe botimet e fundit që dalin në qarkullim, por ende mbetet problem fenomeni i marrjes dhe i moskthimit të librave nga lexues të pakujdesshëm. Me një frekuentim periodik mbi 1000 lexues, Biblioteka e Lushnjës është ndër më të rëndësishmet institucione në nën prefekturën e Lushnjës, pas shkollave për edukim dhe emancipim. Ndër vite kjo bibliotekë ka krijuar fondin e saj të librave me një larmi të madhe. I gjithë kati i dytë i ndërtesës së Muzeut Historik të Lushnjës i është dorëzuar këtij institucioni para disa vitesh dhe puna sistematike dhe me rregull ka bërë që gjithçka të jetë në vendin e dur. Disa salla përfshirë dhe ato të lexuesve të shtypit kryin më së miri funksionin e këtij institucioni. Megjithatë mbetet problem si të gjithë bibliotekat e tjera, kthimi i librave që prej shumë vitesh. Besoj që ky është një problem
që i prek të gjitha bibliotekat dhe mendoj që është një ndër varrmisit kryesor të fondit të bibliotekave. Dhe është pikërisht moskthimi ose mosqenia korrekte kundrejt librit të bibliotekës. Sepse dhe masa që ne marrim kundrejt tyre është një pezullim ose të paktën një mosdhënie e mëtejshme ose prishje marrëdhënie të bibliotekës, por nuk mund t'i kërkosh më tepër. Kjo është rruga që ndiqet deri tani të paktën praktike për ditë. Të paktën ne kemi munduar duke kontaktuar, por kur humb numrin e kontaktit, pastaj do përpiqesh të gjesh lidhje të tjera që të vësh në dieni lexuesin ose të paktën të afrosh edhe para përgjegjësisë që të kthej librin në bibliotekë. Aktualisht kemi dhe që për vitesh lexues të cilët nuk kanë kthyer pranë fondit bibliotekës dhe normalisht që librat kanë gjithë rëndësinë e tyre, por për momentin flasim për librat të cilët kërkohen më shumë nga lexuesi i ri ose nga lexuesi i nxënës, i cili i ka ato edhe në programin shkollor. Për ashtu pas për shikun falni dhe dëmtimin e tyre gjatë kohës dhe përdorim në të dur. Në Kosovë, qeveria nuk është përkulur para kërkesave të protestuesve lidhur me largimin e ministrit serb Aleksandar Jablanović dhe formën e administrimit të kompleksit minerar dhe metalurgjik të Trepçës. Kryeministri Sa Mustafa gjatë mbledhjes së qeverisë tha se protesta kishte qëllime të pastra politike dhe se Trepça nuk mund të mbrohet nga ata që shkatrojnë Prishtinën. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa pas protestave të organizuara në Prishtinë ka mbledhur kabinetin e tij qeveritar, ku dhe ka bërë të ditur vendosmërinë e tij për të mos u tërhequr para kërkesave të protestuesve, të cilat ai ka quajtur të politizuara. Gjatë mbledhjes së zhvilluar, kryeministri Mustafa ka shprehur keqardhjen për të lënduarit dhe ka ofruar përkraje për policinë e Kosovës për garantimin e një ambienti të qetë dhe të sigurt për të gjithë qytetarët. Sipas Mustafës, organizatorët e protestës kishin për qëllim dëmtimin e pronës publike dhe institucioneve të Kosovës për përfitimet e tyre politike. Protesta kishte kryekëput qëllime politike. Policia e Kosovës e ka mbështetjen e plotë qeveritare për të mbrojtur pronën publike nga partitë politike, ka thënë Mustafa. Kreu i qeverisë së Kosovës është shprehur se qytetarët nuk janë thirrur në protest as për Trepçën apo Jablanovićin, ku sipas tij ky fundit ka kërkuar falje për vetëm për qëllime politike. Sa i përket Trepçës, Mustafa është shprehur se ajo nuk mbrohet me dhunë, por ajo është e mbrojtur me ligj. Ai theksoi sërish se qytetarët po keq përdoren nga partitë politike për të ardhur në pushtet me forcë dhe për të shkaktuar trazira në Kosovë. Qytetarët u thirrën për të protestuar për Trepçën dhe shkarkimin e një ministri i cili kërkoi falje dhe cili nuk e pranua. Trepça nuk mbrohet me dhundaj policisë, ajo është mbrojtur me ligj që pa mundson privatizimin e saj, është shprehur Mustafa në mbledhjen e qeverisë. Mustafa nuk e ka përmendur nëse do të ketë shkarkim apo jo të ministrit për kthim dhe komunitete Aleksandar Jablanović. Nga ana e tyre, partitë opozitare në Kosovë me në krye lëvizjen vetë vendosje kanë paralajmëruar se protestat do të vazhdojnë nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre për mbrojtjen me ligj të posaçëm për shtetëzimin e minierës së Trepças dhe shkarkimin e Aleksandar Jablanovićit pas deklaratave të tij se Gjakovarët janë egërësira. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Futbollistët e ekipit të Barit janë shkëputur për disa orë nga stërvitja për të takuar një grup fëmijësh me aftësi të kufizuar. Ata kanë vizituar një qendër rehabilitimi ku fëmijët kanë pritur idhujt e tyre me flamujt dhe ngjyrat e Barit. Futbollistët e klubit të Barit në Itali kanë realizuar ëndrrën e një grupi fëmijësh me aftësi të kufizuar, duke u bërë atyre një vizitë të veçantë. Ata dhuruan dhe shkëmbyen topa, fanele, autografe, bën fotografi, duke i bërë të qeshin e të gëzojnë sadopak këtë grup fëmijësh në një nga qendrat e rehabilitimit të qytetit të Barit. Në fakt, kishin qenë vetë fëmijët që kishin shprehur dëshirën e tyre për të takuar me lojtarët e tyre të zemrës, me ekipin e qytetit të tyre. Por në pamundësi që fëmijët të vizitonin kompleksin stërvitor të klubit, ishte vetë ekipi që vizitoi qendrën e rehabilitimit. Lojtarët, stafi teknik dhe drejtuesit u pritën me duart rokitje nga fëmijët. Ata që në mëngjesherët kishin nisur përgatitjet, duke vendosur kudo flamujt me ngjyrat karakteristike të klubit Barez. Ishte si një ëndër për fëmijët e kësaj qendre rehabilitimi. Drejtuesit e saj u shprehen se kurrë nuk e mendonin se kjo vizitë do të mund të ndodhte. Ndërkohë, drejtuesit e klubit të Barit thanë se ndjenin për detyrë të vinin e të vizitonin këtë grup shumë të veçantë tifozësh për t'ju dhuruar atyre një arsye më tepër për të buzëqeshur. Europa
Europa dhe Shtetet e Bashkuara krahas sanksioneve ekonomike janë tashmë duke u përpjekur të izolojnë Rusin edhe politikisht. Asambleja Parlamentare e Këshillit Evropës ka vendosur t'i pezulloj Moskës të drejtën e votës, ndërkohë në takimin e pritshëm të ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian do të diskutohet edhe për vendosjen e sanksioneve të tjera. Javët e fundit konflikti në rajonet lindore të Ukrainës është përshkazuar së tepërmi duke shtuar edhe akuzat për rolin nxitës të Rusisë. Rusisi hiqet e drejta e votës në Këshillin e Evropës që në muajin prill të vitit 2014 për shkak të aneksimit të Krimes. Tashmë Rusia nuk do të ketë të drejtën e votës në Strasburg, ndërkaq Moska ka dërguar mesazhe për braktisjen e kësaj organizate. Sergei Naryshink erdhi me një mesazh të qartë në Strasburg. Nëse votimi të mërkurën do të ishte zhgënjues, Rusia do ta pezulloj për një vit punën e saj në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, ka bërë me dije kryetari Dumës ruse. Por Rusia nga ana e saj insiston që ta rimarrë të drejtën e votës që ju hoq në prill të vitit të kaluar, që nga ajo kohë delegacioni rus nuk mund të votojë, nuk mund të përfaqësohet në komitetet ekzekutive dhe të marrë pjesë në misionet vëzhguese. E gjitha kjo ka ardhur pasi situata në Ukrainë është përkeqësuar, duke rritur bilancin e të vdekurve për shkak të sulmeve të separatistëve prorus. I këtij mendimi është edhe Gerhard Mangot, eksperti për Europën lindore në Universitetin e Innsbruckut, duke thënë se Rusia nuk ka bërë muajt e fundit asgjë pozitive sa i përket konfliktit me Ukrainën. E ndërkaq, në Komitetin e Monitorimit të Asamblesë Parlamentare ka pasur sipas Alex Fischer diskutime të nxehta. Çështja kryesore ishte ajo e së drejtës së votimit. Disa duan t'ia kthejnë atë delegacionit rus që tani, e të tjerë nuk janë të këtij mendimi. Ndërkaq, ditën e njëjtë, 28 ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian do të mblidhen për të diskutuar vendosjen e një liste të re sanksionesh drejt Rusisë, pasi kjo e fundit nuk ka respektuar marrëveshjen e Minskit në raport me Ukrainën. Tensionet në lindjen e mesme mes Izraelit, Libanit dhe militantëve të lëvizjes Hezbollah kanë arritur kulmin. Forcat izraelite janë kundërpërgjigjur një sulmi me raketë duke bombarduar pozicionet e Hezbollahut. Nga sulmi izraelit ka mbetur i vrarë edhe një paqëruajtës spanjoll i Kombeve të Bashkuara. Një paqëruajtës i Organizatës së Kombeve të Bashkuara ka mbetur i vrarë si pasojë luftës Hezbollah-Izrael. Dy ushtarë izraelitë dhe një paqëruajtës nga Spanja i Kombeve të Bashkuara mbetën të vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit ndërmjet militantëve të Hezbollahut dhe trupave izraelite në kufirin me Libanin. Një zëdhënës i misionit paqëruajtës të OKB-s në Liban ka kërkuar vigjilencë maksimale prej tyre dhe u ka bërë thirrje palëve që të qëndrojnë larg dhunës për të parandaluar përshkazimin e situatës. Paqëruajtësi spanjoll i OKB-s mbeti vrarë në rajonet të diskutuara të Shebas, pikërisht aty ku një karvan i ushtrisë izraelite u sulmua me predha antitank që lanë të vdekur dy ushtar. Ndërkaq ushtria izraelite është kundërpërgjigjur duke bombarduar disa pika ku dyshonte se strehoheshin militantët e Hezbollah. Vetë këta të fundit pranuan autorsinë e sulmit në shenjë hakmarrjeje ndaj bombardimeve ajrore izraelite në lartësit Golan 10 ditë më parë, ku vranë 6 militantë në Hezbollah dhe një general i rojeve revolucionare iraniane. Edicioni informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0512 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.